Dhe unë ndihem shumë krenar për veten time, sepse Zotja Meta e ka përdorë dy metafora që unë kam 3 vjet që e përdor. Revolucionarët francez Robespierre-at për Aldin Dumanin dhe giotinën e Spagut dhe mbretin diell për Zotin Rama, sepse mënyra se si e shpjegoi Zotja Meta qasjen e gjithë tenderimeve që kalojnë në Shqipëri nga Zoti Rama te veranda e bunkerit vetë duke ngrënë qofte dhe duke marrë 10 apo 15 veta që ndanë tokën, detin, ajrin, tregon dhe më thënë që ne jemi në bashibuzuk tu. Kemi një mbret, kemi një bashibuzuk, një njeri që talë gajden me gjithë popullin, bënd batuta që veris me batuta. Ky është diskreditimi që ta marrin vesht mdhenjë të vegjil, sepse nuk ka me e thënë Shpend Gazhe, me e thënë Leonard Karaj, me e thënë Indrit Vokshi që Rama ha qofte e bënd të bënd atë do në merin këta qende e Saliut, këta qende e Bashës, këta qende e X-it, këta qende e Y-lonit, e ka një natë e janë paguar për qa Rama, po me e thënë bashkëpuntori vetë më i madhë, për 10 vite. Numëri 2, Chelsea i financave, e që i mbanë financat, të ja thoi kryeministrit vënit, atere kjo duhet marrë për asyshe dhe këta të spakut, duhet t'jen një rajtë të shizjaku i ke provat. Kur do t'a hapësh? Kur të plaket fëmija im, do t'a hapësh e se Rama ka qenë implikuar bashkë me këtët, bashkë me ato. E para kjo. E dyta, burë njërë vdes, ti mund t'jesh frikacak edhe për mua Arben Ahmetaj ka qenë një tigër prej letre, një frikacak para excellence kur ka qenë në pushtet, sepse ndoshta ta bën edhe pushteti. Atë, por, unë në respektoj edhe frikacaku më të madhë që një ditë bukur zgjohet, merë zemër, merë zemën e Luanit dhe thotë që kohë se unë tani doja plasë, jam aq bursa, një herë do vdes vëlla, do t'i marrë me vete këta tipat, që duan me bë kok kurbani. Kok turkun. Kok turkun dhe unë këtë e respektoj shumë. Do të thonë, mund të ishte vëmje të rjetën, një herë duhet për me zgjedh me qenë burrë në jetën tënde dhe Ben Ahmetaj po bën atë që 12 vjet opozita nuk ti ta bëj dot, a vendose me shpatulla pas murit e Tiranës.